Një ditë për para ndeshjes me flamurtari në kupë, trajneri Skënderbeut ishi rikthyer 4 pikëve të humbura në takimet e Superligës me Laçin dhe Partizanin. Josa tha se shkak për humbjen e 4 pikëve janë gjykimet e njëanshme të arbitrave. Sipas drejtuesit të skuadrës korçare, këto janë bërë për llogaritë një ekipi tjetër. Gjithë kontestime janë drejta, se funi e fundit edhe unë kam pas kontestimet e mija në këtë drejtim, ju e keni pa shumë mija, na kam dëmtu, se nga kanarë tho, nga mos aftësia atyre që drejtën neshin e arbitrave, apo nga kanë qenë qëllimshme, kjo është i problemi tyne, ta gjenë vetë ato, janë gjona që dëmtojnë punën e skuadrës. Në takimin e dytë për kupë me flamurtarin skuadrës së Skënderbeut do t'i mungojë edhe kapiteni Shkëmbi, pasi u dënua me karton të kuq në ndeshjen me Apollonin. Takimi i parë kundër Vlonjadhëve përfundoi në shifrat e barabarta 1-1.